Dica! Ëngla të prefë Dica, një emision, qa ke? Më kanë zënë dhimbjet e divanit. Po pse bën si kur i ke dhimbje shtazanie, mërzotej? Doro, janë në të qijat, nuk ka kapur vetë mua. Kanë kap gjithë shqiptarët që janë karantinuar në shtëpi. Po mirë, dakord, sytë në balë i ke? A kupton qa ke aty për para, po jo? Se si janë qim qa kiza këto? O, Devi, është Maxi Jessica. A i thot dhimbje sik. Se ky është ai. Po ke për çado lloj dhimbje. Devi, e vetmja gjë që nuk të heqë është vetëm budallallëku që ti ke. Ke të lindur, nuk kemi çaj bëjmë. Le të vi ura. O, karikatura. E pra, çaj thon. Ah, mordor, ja. Ktu do përfundojmë. Si do t'i vej fundi kësaj pune mi dhjefsha tëmën. Ja, kështu do t'i vej në fundi, si do t'i vete. Fati është që kapshët nuk i kap. Atisha lo. Dhe ja, rast jo mos tuaj atisha. Je qen, je kokra e qenit, prandaj s'ka kapur. Le të vinë monitorime. Faleminderit shoku Gomar. Ju përshëndesim të gjithve dhe po fillojmë monitorimet. Mirë thua të fillojmë, po nga do t'ja fillojmë? Ah, dhe këtë unë do t'a vendosë. Do t'a nisim nga Top Channel. Mirë. Tani, ne jemi dhe imund ndaj koronavirusit dhe nuk ka si të më kapi sepse unë nuk shoqëron më thëmë shumë njërës. Nuk ju shqetëson fakti që pasit të përfundoni xhiron me biciklet, do shkoni edhe mund t'ja kaloni virusin gjyshin dhe gjyshe si i keni në shtëpi? Tani, unë sa shkoj në shtëpi, lajt duart, fytyrën, gjitha, disinfektohem. Nuk e kuptoj fare këtë djalë, si mund të jetë ky kaq i sigurt? A, po t'jem të kështu janë Paloma? Po kanë darë mëndjen që nuk i kap virusi, nuk i kap. Sepse kujtojnë se virusi është i punë e vajzave. Zënjë që palati, kë shikon, ajo e shikon, kë shikon, ajo e shikon. Fap, sa del babaj sa i balkon, kë merë bicikletën dhe ikën, pra ndaj nuk e kap. Djali, mos e dëgjo fonin se kë është me një dëras mangut. Po, me dëras mangut unë. Ti nuk e shikon që të rinjë nuk kanë as tavan as dyshe me këto që po bëjnë Paloma? Po, po! Qa kërën që të nga për koronavirusi me bicikletë? Po plus deri në orë një dalim, sërse lëvizim. Jam bandile një trimi, fort zemëra e me kote ka. Tani do të shkojmë në opinion. E, dakord jam, dakord. Ky virus përsëri ruanat e rrezikun e tij, por është një flakë që ndizet dhe do të shuhet, njerëzimi do të ambientohet me këtë. Pas dy javësh ne do të arrim pikun, dhe do të preket një përqindje e caktuar e popullatës, e cila nuk do të mjaftoj, besoj, për imunizimin e tufës. Nuk do të mjaftoj. Nuk do të mjaftoj për imunizimin e tufës, dhe ky virus përsëri do të vinë në shtator. Aman, ore foni, aman! Shkemoj! Po mi preu fare gjunjët me këto fjalre! Besoj se të tronditi lajmi që në shtator do rikthehet prap gripi! Po pra, po mirë, foni! Po kë nga e di që do të rikthehet gripi në shtator? Ha, po me të dëgjuar besoj se duhet këtë, se në një studim personal nuk e besoj, prandaj më sjef shumë rëndësia të keqe. Po çfarë të bëj, re? Bëj si unë, laj duar shpesh, qëndro larg njerëzve dhe grindu sa më shumë me burrin. Moj motër, moj Palom, Te heqim mirë këtë gripin që kemi në përkëm, pa deri në shtator, do të flasim prap edhe për imunizimin e tufës. Do të preket një përqindje e caktuar e popullatës, e cila nuk do të mjaftoj, besoj, për imunizimin e tufës. Nuk do të mjaftoj. Nuk do të mjaftoj për imunizimin e tufës dhe ky virus përsëri do të vinë në shtator. Na ke knejsat, marshat ligat. Je i laç për të sëmur, da ju nuk sëmurem kur. Ndërsa tani, do të shikojmë se çfarë heq familja presidenciale shqiptare në këto ditë të karantinimit. Se vuan dhe ajo me Paloma? O, si ore nuk vuan? Ja, dëgjoje. Ne jemi çik pak si të detyruar, dikush flen koltuk, dikush flen krevat, dikush me jastik, dikush pa jastik. Kujt i ka rënë, kujt i ka rënë për hise të flerë në koltuk? Besarit, që duket si më e vështira, po unë ja shtroj koltukun, por për ta ngritur e ngren vet. Ore, mos ta e vini res helbet e pa shkollë jemi ne. Po unë desha të di. Ju për budallëng na merrin neve? E shikon? Edhe në këtë familje ka vuajtje. E kjo është ja që është vetes. Po si nuk u gjet një qendër sociale për këtë familje? Që ti strionin dhe të flinin si gjithë të tjerët, por i lënë të flën koltukve e divanve, njerë me një stëk, njerë pa një stëk. Ka shtetë këtu, apo nuk ka mëjtë Paloma? Shteti për këtë familje? Është i në existent! A mos më gjindosë më te për moj? Nëse më dëgjon zonja, jam i gatshëm që të ndaj shtëpin time me këtë familje, dhe vetëm që të mos vuajnë. U pa puna, Paloma, do flënë shesh, është mësuar kurizim. Ore, mbau, ore, mbau! Lerëm, Paloma, lerëm,
familja presidenciale po vuan dhe unë të fleqet edhe më kërkon vetë përmbajtje, harroje! Ne jemi qik pak si të detyruar, dikush flen koltuk, dikush flen krevat, dikush me jastik, dikush pa jastik. Kam shtëpin me rasa, moja pëtërë nëse plasa. Ndërsa tani, të të dëgjojmë pak italisht. A, ko gjete dhe ti për italisht e pëllëm? Ricerka il coronavirus era in Lombardia del primo gennaio. Pra është një lajmi ANSës i publikuar sot. Vendose në ekran të plot që të duket. A, si të duk? Jo, në të lexuar mirë ishte, por nuk mora vesh çfarë thanje. Unë të thash se vetëm do të dëgjojmë italisht. Po ne që nuk dim si t'ja bëjmë Paloma, ha? Po pse, ka ndonjë detyrim që ta përkthej zotëria ty zotërote? Dal nga dal, po për procedurë, thash më për procedurë. Ricerca il coronavirus era in Lombardia del primo gennaio. Il popolo italiano... Non il popolo, ma il popolo. Ancora una volta? Il popolo italiano... Io mio, stai o non stai attento? Il popolo! Mish, këto ishin dhe monitorimet! Ju urojmë një mbrëmje sa më të qetë! Atyre që janë me grip, ju urojmë shërim sa më të shpejt dhe... Kurajo! Bravo, kurajo, Dima! Ky ishte fix fare dhe për sot, qihemi me çuditëra tjera! Ore, tu! Ore, ku i blen gjërat më burit? Si ku i blen? Se ti pun, shpi pun. Ku i blen gjërat më, ku i blen? S'kam nevoj të dalë jashtë fare! Jam rehat në divan. Marë telefonin, telefonojte 069, kujdes, 70-71-23 dhe qunat e zepës, produktet e zepat naturalit, që të rrisin edhe imunitetin, që sjellin në shtëpi. Jam të rezi ti? Jam shumë të rezi. Po pse nuk e thua, më bre? Telefon ke? Po si s'kam. Po merin telefon, pra? Po pse e mban sekret, nuk e kam të thua. Andej, y, covid. 9.